Me rastin e shënimit të ditës kundër virusit vdekjeplurës HIV/AIDS në Kosovë është mbajtur trues diskutimi me të cilin u tha se Kosova është vend me shkallë të ulët të epidemisë së HIV/AIDS-it. Megjithatë, vetëm përgjatë këtij viti janë regjistruar 31 raste të reja me këtë sëmundje ngjitëse. Luljeta Gashi nga Departamenti i Epidemiologjisë pranë IKSHPK-s u shpreh se vetëm gjatë këtij viti nga kjo sëmundje ngjitëse 6 persona kanë vdekur. Të dhënat ekzistuese dëshmojnë se ne nuk kemi një epidemi të koncentruar apo të generalizuar të HIV infekcion. Që nga viti 1986 deri në vitin 2025, në Kosovë janë raportuar gjithsej 246 raste të HIV dhe AIDS. Deri me tani, 57 persona kanë vdekur si pasojë e AIDS-it. Dhe gjatë këtij viti, 2025, janë raportuar 31 raste me HIV/AIDS dhe 6 vdekje si pasojë e AIDS-it. Përfaqësuesja e Ministrisë së Shëndetësisë Merita Vutha u shpreh se përballja me HIV/AIDS-in mbetet një sfidë globale, duke shtuar se nga fillimi i vitit të ardhshëm do të nisë shpërndarja e terapisë PrEP në institucionet e kujdesit parësor shëndetësor. Në fillim të vitit 2026, Ministria e Shëndetësisë e ka filluar pilotimin, do të fillon pilotimin e shpërndarjes së terapisë së PrEP-it në institucionet e kujdesit parësor shëndetësor, aktivitet ky i cili ka rrjedhur nga një nismë për hulumtim për hartimin dhe miratimin e PSO-s për shpërndarjen e PrEP-it në kujdesin parësor shëndetësor, e cila tashmë është e aprovuar. Ndërsa udhëheqësi i programit për rini në UNFPA, Besnik Sherifi, tha se sëmundja HIV mbetet problem global i shëndetit publik, duke marrë mbi 44 milion jetë deri më sot. Vetëm gjatë vitit 2024 rreth 630.000 persona humbën jetën nga shkaqet e lidhura me HIV, ndërsa 1.3 milion të tjerë u infektuan. Sipas Institutit Kombëtar të Shëndetit Publik të Kosovës, rrugët e përhapjes së HIV/AIDS-it janë heteroseksuale me 48% e pasuar nga 35% homoseksuale.